Duam takimin me kryetarin e bashkisë, me drejtoreshën e përgjithshme të taksave dhe me drejtoreshën e të taksave të bashkisë dhe ula që do bizetohet që këto 10 ditë, mbas 10 ditë na kthehet përgjigje që ne do qëndrojmë ambulant. Se dhe ne do hidhemi pasaj në protest sepse do kërkojmë e drejta jonë të jetë që të trajtojmë gjithmonë si ambulant. Sepse nuk e përballojmë dot ndryshe me ato taksat, me kase, me gjithë sistemet që rrjedhin nga biznesi i vogël.